Zoti Dobjani, cili është vlerësimi juaj për gjendjen e lirive dhe të drejtave njerëzore në Shqipërinë përgjithësi? Mendimi im është mjaft pozitiv, sepse Shqipëria në krahasimet e kaluara ka bërë hapa, si thua, vegane, raport në vitin 90, por nga vitin në vit ka pas përmirësime në të gjitha fushat e lirive dhe drejtave themelore të njeriut. Kuptohet që gama e këtyre lirive dhe drejtave themelore është mjaft e gjerë. Por në pozicion që kam në këto 10 vite, natyrisht unë bëj dhe vlerësimin me mjaft vende të tjera. Dhe them që të paktën në rajon ne jemi nga vendet që kemi një zhvillim mjaft pozitiv dhe gjendje situatë të mirë të drejtave dhe lirive themelore të njeriut. Le të prekim pak disa nga problemet kryesore me të cilat zyra juaj është ndeshur. Njëri prej tyre është gjendja në paraburgim dhe burgje. Mos gaboj, dhe në raporte ndërkombëtare kjo gjendje është përshkruar vazhdimisht me nota pesimiste. Unë desha tu kur e gjoj, desha të thosha jo nota pesimiste, por ka nota optimizmi në raport me gjendjen në burgje dhe në paraburgimin, sepse sidomos vitet e fundit, 4-5 vitet e fundit, janë bërë hapa mjaft pozitiv në këtë drejtim. Aksesi jo në këto vende është mjaft i plot. Kemi edhe 2 vjet që veprojmë edhe si mekanizëm kombëtar për parandalimin e torturës. Pra është një njësi që vepron brenda avokatit popullit që nëpërmjet inspektimeve të ndryshme ka për detyrë të shkojë dhe ka shkuar në të gjitha burgjet në vendet e paraburgimit, në vendet ku mbahen të sëmurët psiqik, mas edhe në vendet e tjera ku rrezikohet liria e personit ose lëvizja e tij e lirë. Ndërsa ka edhe probleme, për shembull, unë mendoj që e kam thënë me kohë që burgu i Burrele duhet të mbyllet, për shembull. Është një burg që për shkak të historisë të tij, por për shkak të kushteve të infrastrukturës që ka, ai si herë nuk do të garantojë një trajtim të burgosë brenda standardeve që kërkohen sot. Një nga problemet e tjera delikate me të cilën me siguri juve jeni ndeshur është problemi i pronës. A mendoni se është e mundur në këtë moment, në këtë pikë, që të krijohet një strategji për të marrë me këtë problem në mënyrë të gjerë, për të filluar pra nga zgjidhja e këtij problemi në një shkallë të gjerë? Natyrisht në çështjen e pronës nuk është se avokati i popullit ka qenë në radhën e parë, sepse në radhë të parë prona duhet garantohet ose të rikthehet atyre personave që u është marrë në mënyrë të padrejtë nga komisioni i kthimit të kompensimit pronave. Tashu bëjmë mjaft pozitiv një hap kohët e fundit nga qeveria, sepse u centralizuar në një komision qendror, në një agjenci qendrore e cila do shqyrtoj ato 8.900 ankesa përfundimtare që kanë ngelur për të zgjidhur. Por ankesat më të mëdha në zyrën tonë në çështjen e pronave janë ndaj zyrave të regjistrimit të pronave. Pra është një problem i cili është evident, por që mendoj se qeveria i ka evidentuar problemet të cilat duhet merren për ta përmirësuar këtë situatë. Grupi 99 ka kërkuar një kopje të disa dokumentave zgjedhore në kuadrin e lirisë informimit. Me sa di unë, një kopje e kësaj kërkese ka ardhur dhe në zyrën tuaj. Çfarë mendoni ju për këtë kërkesë? Unë mendoj se do ta shikoj atë nëse do të vijë ankesa në zyrë ose nëse ka ardhur ta kenë marrë ata që janë në zyrë tani efektivisht. Do të shëndojmë në përputhje me ligjin për drejtën e informimit, me parimet kushtetuese për transparencën dhe pa tjetër që do të japim një përgjigje si mas ligjit. Juve po ju mbaron mandati për detyrën tuaj dhe për një mandat tjetër ose për votimin për avokatin e popullit duhen mos gaboj 84 vota në parlament. Aktualisht këto vota nuk mund të sigurohen sepse Partia Socialiste është jashtë parlamentit. Cilat janë rrugët për zgjidhjen e kësaj situate? Sipas kushtetutës dhe ligjit për avokatin e popullit, unë mund të rikandidoj, pavarësisht se kam qenë 2 herë në këtë detyrë, dhe do më duhet natyrisht që të kërkoj mbështetjen e partive politike, të marrë 28, unë dhe cilëdo person që do të dëshiron të kandidonte, dhe pas kësaj mund të futesh në garë për të bërë procesin e votimit, për gjithmonë kur të jenë më tepër se 84 deputet në kuvendin Shqipërisë. Në situatën që ndodhet parlamenti, kuptohet që është e pamundur të zgjidhet avokati i popullit, dhe që me sa di unë akoma procedura nuk ka filluar, por vetë mënyra zgjedhjes, konsensusi që duhet arritur, patjetër kërkon që në sallë të jenë më tepër se 84 deputet, me qëllim që të realizohet zgjedhja e avokatit të popullit. Aktualisht në parlament është një projekt ligj kundër diskriminimit.
Shqipëri, i cili me sa di parashikon edhe krimin e postit të një komisioneri. Çfarë rëndësie mendoni juve se ka ky projekt ligj edhe çfarë do të sjellë të re? Ky është një ligj faktikisht i rëndësishëm dhe mendimi jonë është pozitiv, ai duhet miratohet për Shqipërinë sepse është i përmbledhur të gjithë llojet e diskriminimeve që mund të bëhen të drejtat e lirive themelore të njeriu. Por unë e paraqita idenë që për shkak se ankesat të kësaj fushë deri tani ne kemi shumë të pakta dhe efektivisht deri sot e ka kryer këtë detyrë avokati i popullit, mund të bësh që këtë detyrë ta kryen dhe avokati i popullit, ashtu siç ka marrë detyrën e njësisë për parandalimin e torturës. Por ne jemi dakord me çdo zgjidhje që do të jap Parlamenti Shqiptar. Zoti Dobjan, ju faleminderit. Faleminderit.